50-60 mijë euro, 70 mijë euro del në vet, pe, Në po, pe shumës dhive që e kim. Del një rrugë sot dy herë Zvicrës me mu mirë me tu. Tej në 12 natës rritje tu të i këqyrë se i kam marak shumë, i du shumë. Për 270 cupa. Afër 270 dhija. 270 dhi janë të mëdhaja plus kecat. Mua në mu për veti s'më ka përshtat. Pse S'më be? pëlqen. Qa? E kjo bashkë e kuqe është e rrotës. O për 300 euro çmimi një dhis. Djalin e kam një vjet, edhe jap qumësht të dhive. Qumështin e marrim kejt këto, nuk kemi në asasi se ko kërkesa. 150 litra në ditë që aty po më rrini kështu Po. zakonisht. Farë djathit Dhe me qitë kosit dhive, po për më bo maj trosh. Shpenzimet diku i kanë 5-6 mijë euro në veç. Pra Zenusja ka edhe punën e vet. Është Sa do edhe pak? unë më mu, se do pak, edhe na unë më Qer, qer. Përshëndetje për krejt. Jena në fshatin Zborc. Edhe qysh me qeni, që të këshere që po kanë. Kena ardhë me vizitu Armendin. Përshëndetje Armend. A je qysh je? A je mirë? Mirë, Apo lodhësh? Apo të ngojnë këta? Po, ka pa. Sa i ka bo që kë? Që i ka bo 3 javë. 3 javë. A him që kënej të qëta? Po, Se që që na ka nik, veç këshërni të në këto janë, në thonë. Armend, apo na kallëzon, so copa i ki? I kemë afër 270 cupa. Afër 270 dhija, 270 dhi janë të mëdhaja plus kecat. Plus kecat. Qysh po shkon puna me kecat, janë të lind? Po mirë janë shumë, janë të kushtu shumë mirë. Probleme nuk kemi për momentin, është shumë puna mirë. Armend, ti djali i ri. Po. Apo na kallëzon pa ka t'erdh kjo ide si një i ri se zakonisht të rit ma po pritojnë, a? Po, të e po punën e fitimit e tu. Tash do me thonë ju ka rrit me çmimi pak më i lartë i shitjes tyne, edhe ja kemi vendosur me i bo. Ma herët kena mojt gjithë na gjon, po i kena mojt lëp të mëdhaja. Po tash të po punën e fitimit ma mirë po na i qet me dhi dhe i kena po. U largut pi lovëve dol të dhita, Po. Apo pse lopë ma të mëdhaja kështu, a dolëm atë që knej pak mos naj prish punën Apo vjen dilli. edhe te se derën ato dolin ato anej. Armend, apo na kallëzon qysh lindi kjo ideja? Ti na thot që e kona edhe një kohë pak ka Zvicra, ka gurbeti. Po, jena konë edhe pak në Zvicër, po na valloj veç të e po si të arsyeshme me vllaun, i ja kemi nis me i bon këtu dhit. Të e po që ka fitime tu, edhe pak puna e qejfit, se këto na në fshat, pa kofsh nuk mujna Me jetu. me jetu. Edhe- Është vetëm mënyrë. Edhe e la Zvicrën, a? Po, e lash. Që me bo. A pe doj ke në Zvicër? Valloj, po mirë, po mua në mu për veti s'më ka përshtat. Pse S'më be? pëlqen. Si e Po, mësu ti aty me orar, me thene, këto jetë e veni. Apo na kallëzon pak çfarë lloje ki këtu, që kjo e bardhë për shembull. Po, kjo është lloj alpine, si lloj alpine e përzine me rocë tonë. Po këto janë, normal janë kejt, shumica janë 10 kuqet hasit. 10 Veç kuqe një të hasit. 10 krerë i kem alpine, për me këqyr me kombinu, me këqyr shka po na del aty prej tyne. E, a ka dalë diçka? Po kena provu mirë, kështu qumësht kanë ma shumë, ama janë pak ma dëpta. Këto alpine qumsh më shumë, a? Po, alpine Ma kanë- dopta në çfarë Ma kuptimi? dëpta janë për na i kem i lëshojna shumë natyrë këto dhitë tona. Okej. E këto janë ma dëpta, do me thonë ma si përballojnë natyrës. Si këto janë ma për Po, mrena, ma për mrena, ma shumë për mrena. Ma për mrena. Por si kombinim del shumë kombinim i mirë. E patëm edhe një kes shumë të bukur, inshallah mujna me gjetë tash. Po, Do me një thonë- të larëm, a? Po, një të larëm, që edhe që këtu ka Kja- interesant. Po, edhe kjo është rocë alpine e kombinuar. Racë alpine e kombinume. Po. A ke pa dikon që ka racë alpine të kombinume tjetër kush? Po, kanë në Kosovë kanë shumë, po na veç kemi provu për mi bon, besoj si nuk i moj këtu. Nuk i Kanë- mon qëto ja, racë. ja. Do me vazhdu veç me Veç dhinë e kuqe dhit të hasit. kuqe, Se ma të mira për natyrë, ma qëndrueshme. Jo ma shumë po mirë një veç me natyra. Po, ma shumë me natyrë. A po është thirë mi a dalë, Armend? Po, valloj tash pa punë S'ka. Po, fitim s'ka kur gjë, amo mirë është, mirë është. Kjo arrim. Që kjo çfarë e zezë kjo? Kjo edhe kjo është dhi alpine e kombinuar me dhitë tona. Këto kej do me thonë, ratë që kjo do me thonë bashkë e kuqe, a? E kjo bashkë e kuqe është e rrotës tonë. Edhe kjo tjetra është bashkë e rrotës tonë. Këtu do me thonë. Apo naj cjapa kena që tu? Po, e kemi një, mujna me gjetë. Hajde. Pasqyri mu që me Që që kjo, a? Normal aty në fund të rinë copat e dera. A janë të rrezikshëm këta, po na i mshojnë me krya, diçka. O, po, këshere, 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 këshere. Qa, o, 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 o. copat e marrë. Bishku ka, Ah, kjo shumë e madhe është. Se dhe me sa i ki? A mo është janë të butë, kështu nuk të vrojnë askurgjë, veç që Janë buta, janë brinat e mëdhaj, po. Brinat i pas ka shumë interesant. Tash këto ki shumohen me që Po, me këtyne këta, po, përmes këtyne cjopave. Kjo është ma i madhi, është 5 vjeç, ajo është 3 dhe kjo është 1 vjeç. Edhe kjo është një, a që kjo pas ka frizurën Po, me tufë. Me tufë kjo e pas ka, a? Po, është ma i Si veçantë. libër. Hajde, bënja një rroke pak, shërja farë frizure. Këta, apo këta komplet që ta t'i kanë shumu që të dhi që i ki, a? Po, kemi pos ma shumë, po gjatë kohës dimnit i hjekmi pak se i pakojna pak copat. I pakoni copat. Po, se tani do kemi që me i nol 3, sikur këta shembull që janë bo 3 tash ta kur Edhe te këta ko. copa Po. janë, a? Cillë Kë, kënë këta? kë, sikur kë shembull. Qysh e vrejnë copi jo ma me mjekër, a? Po, copi ma me mjekër i ka brinat ma trashë. Okej, Qe, kjo i ri, që kemi vendos me nol, tash për forë. okej. E tani çdo vjet shkojmë domethënë i normi ma shumë të ri, po gjithë e normi një të vjetër për Për me udhëheq Po, tufën, po, a? për me udhëheq tufën. A po keni problem kështu, a du të mi rujt këto non stopa, e Po, kanë atë din edhe vet, ka me shku e mu kthy. Ja, na i gjithmonë do të me kon dikush me tu. Gjithmonë do të me kon dikush Po, me po, tu. po. Edhe pse në natyrë kur ti shesh mos unë i kontrolloj shumë mirë, po mundohemi apo maksimum me A pja vlen Armend më marrë me këtu? Po besoj që ja Vallai, vlen, po, veç ja vlen, mirrni, po. fitimi është shumë i madh këtu. Shumë është, sidomos tash është, domethënë, ofër 300 euro çmimi një dhis. Afër 300 euro çmimi Po. një dhis. Apo na kallzon çysh funksionecat? Çfarë ke? Si loçkë ka? Po. Ke racës alpine. Po, këto që e mësoj shmi dhia me 7 kecat, a? Po, po, po. Janë Ky a shitet ky? A ka mishin e mirë ky keci? Po, A këto duhet me prit dhe i të rritët pak? ja, këta do të mi priti të rritën, dhe ti bojnë ofër 4 muaj 5. Afër 4 muaj 5. Dhe ka kërriki gushti, po këta që, mishin e kanë njëjtën, se njëjtën kollu se, apo ti, Po. e konsumojnë. E- Veç që problemi është që këta të kuqtë bëhen më të mëdhaj, bëhen të mish më shumë, apo kupton? Okej. E çfarë dallimi ka mishi i dhis me mishin e lopës kështu? Vallai mishi i dhis ka dallim shumë të madh se dhia i han 600 lloje të bimëve, e llogaritet 1 metër e përpjetë. Domethënë veç lloje drurit. Okej. I han 600 lloje e lopa i han 200 lloje. Edhe llogaritet krejt në për tokë, apo ti? Krejt në për tokë. Po, po, po. Çfarë? Ju Armend po funksiononi me qumësht, a? Po me qumësht edhe me qumësht djath, domethënë llojet e bilmetit edhe Kështu mishin e keca. Edhe me mishin e keca. Po, po. Kecat pi pritni deri në 5-6 muaj që Po, ashtu. a? deri në 5 muaj, 6, e i shesmi tani. Sa po shkoni kec? Vallai është çmimi mesatar është 150 euro për një kec, Okej. ose 12 euro kila e mishit. 12 euro kila mi. Ju po Po. funksiononi qysh do që i Po, vjen, a? qysh do që i vjen. I kem. Tash ti keni 100 keca, a? Po. Rreth 100, a do mi majt, a do mi hek, a Po, qysh? femna çka dolin i nolëm gjithë, se kemi me rrit numrin kismet. Menoj me bon deri në 500 krer. Deri në 500 Po. krer, 275, Po. shpejt po mrrishin. Po, shpejt. Për një vjet, ma shumë veç ti pas di. kemi Po. mrri, po. Edhe E i bojmë dhi. puna e qumshtit, qysh Po. po shkon me litër, a? Po, puna qumshtit shka me litër është 2 euro litra. 2 euro litra e Po, qumshtit. po, po, është shumë është qumshti mirë. Do me thonë, me shumë ka veti ushqyqe. Është, e o ma i holl? Ma i holl është, po e preferojnë shumë, se shumë unë djolin e kam një vjet, edhe jap qumsht të dhive. Shumë zhdhive. Po. Apo ki me naj qumshtora, apo kejt po vinë këtu pe marrin? Ja, ja, qumshtin e marrin kejt këto, nuk kemi në sasi se ka kërkesa. Nuk Do me keni thonë, sasi se për Po, çato po. po doni me rrit edhe numrin, Po, a? për çata doni me Deri rrit edhe sa se këta edhe po mi hajnë pantollat, Po, ti hojnë ka pak se i kena super. Për me ti. deri në sa litra po arrin këto dhitë me i bon dite? Valla e dikon gjys litre e qesin ditë se na nuk ju qesim një tagjia, po ti. Okej. Nuk ju qesim një lloje të ushqimit mrena, tani veç ka gjojnë natyrë, këto e qesin qumsht ma pak. Gjys litre në ditë Po, një dhi, a? po veç e kanë qumshtin shumë ma kualitet se është shumë më qit E kecat a Kallamor që sen. pja u pin hiq? Po tash për momentin i pin kecat kejt. Kecat Po, kejt. deri në muajin maj, deri t'ja nis, domethënë gjelbrohet natyra. Po. Tani këtu bin shumë qumsht edhe kecat ja lëshojmë, do me thonë, të natën i dojna kecat, mëngjes i mjelim dhit edhe i lëshojna me keca. Okej, që mos me Po, mos Tash me dhe në sa po mujnë me mrria. Tash ti mujnë, do me thonë, jam nxjerr me veç një 20 litra qumsht për veti. Do më thonë, 150 litra në ditë që aty po mrrini kështu Po, zakonisht. a? ja, 100 litra na mbrina se për momentin se i do i kina që nuk shtohen heq, apo de? Okej. Janë, do me thonë, keca femna, apo de? Po. Nuk janë bo hala ftuja, për më shtu. 100 litra në ditë, Po. mirë, mirë. Punëtorin për nxërr, në shyqyr, Po, ja, ja ka vlejtu, i du të me fitujnë, a këthy Po. pi Zvicrës. Po, që me bo. Hajde, a kena milshu tash, e keni orarin milshu, a? Po, tash e kemi orën me lëshu, tash i dojna kecat edhe i lëshujmë. A kecat i doni, nuk i lëshoni kecat, Ja, a? kecat nuk i lëshujmë, te sot rritën se këta na hupin e për natyrë edhe se një hjekin dhitën Problem. më vogël. U bo, hajde tash i këshyrmi edhe që lëshon, që kjo për mbroj ka të vetin, a? Po, që kem. Qëre pas ka marrë nga të vetës, s'ki ben nana, o burr, nana është. Edhe të këta nana është nana. Ja, po, vëllai. Ta janë Apo është shtirë mi mjel? Na e kemi sistemin e mjeljes. E E do keni me thonë, i kemi sistemin. mjel me për gjysë ore 300 cu pa mundë me arrit me mjel. I ratoni, Po, edhe tani tani lëshojmë natyrë dhe nuk ka problem. me kos me këto? Po, mirë me edhe me kës, po mas shumë ti që e shesmi është djothi edhe qumshti. Djathi edhe qumshti. Djathi perfekt del i dhis. Djothi del Duhet me perfekt. ta kërku Edhe kosi del perfekt, po do Ma me i dit, holl pak. dohet me dit me nzonë. A se del duhet edhe- me dit po, me nzonë? Po, se do të me qitë kësi uj fort djothit. Fort djathit Do të me kosit, qitë a? kosit dhive, po për më bo ma i trosh. Apo nini, kosit dhive për më Po. bo ma i trasht, Po. duhet të fort djathit. Fort djothit, po. Fort djathit. Hajde, kjo e bardha. Hajde, api, lëshojmë tash, a? Tash i lëshojmë. Hajde, lëshojmë. Ku ka paqt? Po. Po kjo paqt kejt vetë s'mat. Ja, këto e kemi edhe një punëtor, është shumë i zoti edhe është, do me thonë, punojmë bashkë me atë. Bra, bashkë me ato. Po. Apo na kallzon, apo ka shpenzime edhe për dhit, po normal edhe për punëtorin, qysh po funksionon. Po vallaj, ka pak shpenzime, punëtorin do me thonë e paguajmë 500 euro në mujt, që i bie 6000 euro në vit, edhe këto shpenzime diku i kanë 5-6000 euro në vit, kështu diçka. Dhit, komplet Po, shpenzime i kanë 50.000 euro në vit. Po. S'kan më Për një shumë. dhit dohet një thes kallamëq, edhe 10 duj son për bori, do me thonë për një vit, do me thonë për një dimër. vit. Veç Po. një thes kallamëq. Një thes kallamëq edhe 10 duj Që bori. to janë shka i lypin këto, Po, e shka i shka na lypin. japin, E shka na japin, është diku subvencionet sana, shka i marrë me diku del 50.000 euro, 70.000 euro del në vit, pe, Në po, vit. pe shumës dhive që e kemë, 270 kre. Bravo si kof. Po. Bravo si kof. Pa punu, zban Pa punu, këto. zban, Po, ja. thuj po duhet me dal, me lyp, me Po. njek, me gjet. Ja, po, vallai, po, Bravo do të si ndonjë kof. normale, sana, po, shumë. A në Zvicër nuk problemo mi bo 60.000, a? Vallai është problem. Është Do problem. me thonë del një rrugë sot dy herë Zvicrës me mu mirë me tu. Bravo s'kof Armend. Po. Qështu si Armendi na vyn plot tri, e mos mi ardh marre. Jas, pa më thonë S'ka marre, po. marre. Kjo, Pa punu. që si Na thonë e zemër dina, me po. majtë, burr, si zemër, si shpirt. Edhe tonë e dina që pa pununa s'muna me jetu. Po. Me punu së morë. Çka të punojsh? Bravo s'kof Armend. Tash pilshojmë, a? Po tash i lëshoj. Hajde edhe t'ja u qelmi derën edhe t'i shohim apo ka naj përleshje brina me Po. brina. I bukur, a? Që A, ky Kjo është shumë i bukur, unë shumë shpesh tej, do më thonë të srritet të i këshyrë se i kam marak shumë, i du shumë. i ki marak shumë. Shumë i du. Nona me nusën po kujdesën për këto, a? Po, për Nusja s'të ka pengua, Ja, nusja s'm ka pengu për në razë, nusja ka edhe punën e vet. Është frizer në shtimje. Edhe, Po. edhe të nimon ty sot. Edhe e unë pak. nimon mu, se do pak, edhe na unë nimon. Bravo i koft. Këto- Që ky? Kjo është kec moshkull, është i larëm. I larë, I ma ka e marak e mashkull mojqe. është, a? Po. E, ky pas ka mu bo i mirë kur të Po, i rritet, ka a? pinat e mëdhaj. I bon. Ky kur të rritet edhe me qëto ngjyra, pas ka me, Është shumë me interesant. shkëlqy tufën. Janë shumë të mira. Na thotë që për 30 minuta 300 copa Po, i raton, po, qysh? i mirë. Farë Po na e sistemi kem, e ki. kem sistemin e qumshtit, është do me thonë gjysmë automatik këto është për joshta, edhe qumshti shkon ato mrana. Ta ajo pjesa po, anej, vazhdon ta ajo pjesa drejt del mrana, atje. Po del atje, edhe do me thonë atje është bëhet për lomja e sistemit vet, është shumë i mirë. Është do me thonë 20.000 euro është vlera e sistemit, është standard evropian. A keni ble vetë a me naj? Jo, na këtë komplet stallën edhe sistemin e qumështit e kem grant prej shtetit. E, Do me po, thonë prej shumë mirë, Ministrisë Bujqësisë. qaja, shumë mirë, bravo i së A mund është me dorë pak ma knejna, se mund me të shkel. Po thu, na shkelin a, që është rrezik që mu bënë na? Bravo, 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 bravo. Qërë, qërë. Frena dhe send. Kjo çfarë? o? Kjo është qeni shore, të bashkë rrot origjinale shore. Sa qeni ki? Na i kem 5 qenë. Ky? Më së tut, më së Kjo tut. është kangalli përzin me Kaukaz. Po, Kangalli përzi me Kaukaz. Po. Kush e Është ka i ri. bo përzimin këtë? Unë i baj këtë përzimet, këtë këtë sen i baj vetë. Kejt vet i bona? Po. Kemi edhe kangolla një trecu, po. Edhe e Kaukazin ku e gjete? Që e përzive këto? Po kanë këtë në Kosovë shumë. Po, Po, a? këtë s'ka ros qeni që s'ka në Kosovë. Tash Tani u kon femna u kon Kaukaz, moshtë u kon kangall. edhe dul që ky, a? Po. Që kjo edhe aja atje kangoll janë vllazni. Ka dal mirë, i mirë? I mirë është shumë për na i për egërsina i mora këta. Për egërsina ka dalë i mirë shumë. Po, a? Po. Pju gjujnë e egërsina, pju sulmojnë? Po ai me na sulmu jo se i kem qenta mo. Po me tentu po. E që, me të ntu po, a? E Po. që i madh ku ka, a? Po të mëdha janë vëlla. Mëdha janë shumë. Tash po, këto, për njerëz nuk janë egërsi. tash këtyve, këtu kallamët që në të hongër edhe e kryn vetën, nisën për teren. Po, për në teren, për në Për mal. në teren, qërë bisha. Sa vjet i ka ky? Kjo i ka 6 vjet. 6 vjet. Më është pak e mëshme, po alo kjo shkër mas. Halo, halo, po mo thuj. Ah, alo po mo. A mo është shumë e mirë për dhi është shumë e mirë. Unë e po tut na be pityne. Ja, kjo është shumë e butë është kjo. Po thua. Sidomos janë i sharët është shumë besnik. Besnik për ty. Ja, edhe prek elshirësës. Se, A se po me prek? për mu. Shara, hajde të të mujshmi me hek frikën ka dal ka A dal. mo, rocat që janë të përzime nuk janë shumë besnike. Po Aty do të thua. miru shumë, po valla. Që ti i Kaukazit po diçka mi rujt, a? Kaukazit e kangollave, këtu në rocat tjera do të miru. A që janë qorrit janë ma të mirë, ma besnik. Op, op, op. Armend, na falenderojmë shumë që na ke prit. Faleminderit Edhe edhe juve, inshallah ki me rrit numrin sa ma shumë, edhe qeve, edhe dhive, edhe i bëfsh një mi copa. Ti tha 500, po Faleminderit i shumë, bëfsh një mi.